Vëzve dhënë dhe gjuësëve. A mujtë, e? Oh, pu, vëlla keka. A mujtë qove? Edhe u kënoqa kur u qoa, se thashko me shku në emision. Okej, okay, shumë mirë. U kënoqa. Edhe kur erë këtë në studio, janë nëse me folë, qa me folë, qysh me folë, e krejtë qështu, më tha, adin qka, adin që të pytje për matë parë, në dhe mu më kalëzaj edhe qëfar pytje mi bo. Ju, në qërë të kanë që edhe, unë edhe që ku me borë rubrikën tam, një shëtitje me irën, një njovë që ka me qenë, në radjë televizionit Duga Gjini, në televizionin matë mirë. Po? Ka me qenë me Edita Dolin edhe unë pe qitashit i kumë përgadit pytjet. Për dy musafirët, unë e qitashit kom një, puk, edhe tjetërën kom e vëtë, okay. Me thonë, unë këti kom planifiku, këti kom bogati, këti, unë qërto kom qef, edhe tash po prez veç gjirimët mi bon. Okej, okay, të më thonë, kom e bo një rubrik që kom e bo disa herë në misionin tonë, Sarë ka qef kjo në vërtet. Ka më ndryshu, jo gjitho her njejt për mos mi u bo edhe bajat, po them shikuesve dhe ndëgjuesve. Qështë ka më konë rubrika? Një shëtitje me Erën, edhe ka më tregu emri i musafirit. Personajit, okej, musafirit që ka më intervistu, ku kime shëtit me ta, në qëfar pjesët qytetit? Tash, pera, befasi, letë knoqen edhe pak shikuesve. A pëllim befasi, as për dinas të njerë. Unë kam fillu nga emisioni detektive. Aha. Edhe kam taku për herë të parë Edita Dolin. Po. Edhe më ka thonë një vajzë që patjetër duhesh me qenë në televizion. Okej. Okay. Jashtëzakonisht e mend që nuk ka thonë, po. Pithon fjalë që i ka thonë Edita. Edhe tani unë po ta qef shumë e qenë pjesë e radio televizioni duke qenë tani në veçëm hi, një më ka marrë i lodi, jë më hirë i lodi, me thonë e ku më bëa prezentimin që ka qenë, për ditë linjën e radio televizioni duke qenë, po, me sa e di, edhe pas ta e kështu e ka fillu dhe me thonë, për thëmë karriera jam, ka fillu karriera jam, edhe jëmë shumë e lumëtur që jëmë pjesë e radio televizioni Duga Gjini, se edhe cita dhe te, krej që shë kam thonë këtë televizioni Duga Gjini, radio televizioni Duga Gjini, Duga Gjini s'jel gjera të bukra. A po, a, okej, okay. A ki bo nërë, dhe më thonë, a ushtran të shpia, që shme u dhejqë emisione, që me vodin qka, qka pën të shpia në kotë lirë? Në kotë lirë? A ushtran për emisione, për u dhejqë? Po, shamu dhalë me naj, kështon, të dolapa, të zakon e shdalë, për me qenaj, po me ma e mirë, edhe dalë të dolapa. Edhe këtë masë këna si dolapë, na që të shtë të verën, të aman, të dolapi, po të vika dhe këtu. Edhe ndonjëherë, bëj emision, po ndonjëherë dhe radio. I marë shambull, pi marë dy parfima, edhe qas një minjo. I marë do të gjusa edhe bona Edita. Tani marë një laptop, bona si të. Okej. Tani, bona kështë pimar do hipsa, do asë sane, sane, do buk shambull. Mi reklamu kështë mi reklamu shpet. Kështë sponzora. Kështë sponzora. Kështë që ashtoj do me thonja aboj, edhe do me thonja emitoj. Sko emision që se emitoj përveç, veç Duga Gjinin emitoj. Nuk kam qenë do me thonë në televizion tjetër, po kam qenë vë Duga Gjinin. Pse të ka ndodhë mu lidhë veç me Duga Gjinin me asë në televizion tjetër? E kom thonë, edhe ma harë që Duga Gjini ma ka e funcion shumë shmejt. Ma ka e për shumë shmejt edhe e kom thonë që Adir ma ka e shumë sin edhe ma ka talentin e ka shfaqë branda meja që e kom dhe me thonë se o shumë shtirë dhe me thonë më ma atë talentin më ma shfaqë përshka këse e keshat une komendu dhe me thonë që ku ti bëjt ato më dhe të vjatë bona pjesë e televizionit se komendu që që thashme i herë po merë Duga Gjini. Edhe ta shkur më fërësu Andra, edhe në shpesh anë më furim kërë të shpesh për Duga Gjini. Se po në abisit nërmanisht, edhe sot kërë të qohar më njës, ke halet tërë. Edhe kërë të qohar më njës, të thash, i thash mamit, oj mamit, sa, a gjithë se nuk është fështirë, po kërë e dën i punë, a gjithë në kënoqër të, bo asë edhe njëherë nuk lodhësh. Edhe tani, kur nuk ljodhna, dhe me thonë, unë e në shpe, buna ajde në shambull dikush e bënë, po ljunë, amë 5 minuta e bënë ljunën. Unë e pe një, deri në dy, thamë, ka që kishtë e person të shambull ja pojë, dhe me thonë, edhe i thomë, do së pëndora, që i koke i Duga Gjini, e më vyllë dhe emisionin. E cilën emision kështë pas qef me udhëheqë, kështu mas shumë ti me pas, ose në emision tonin, a në emision që eksiston vesh? Ma e veçan, të tamen.
Një emision të undin. Ah, e ke menu që ka më kona emision? Komendu, ko gja shumë ke ka, nuk është që s'komendu. Kom shumë e dhja që i kom shumë flitë, dhe me thonë, unë flitë ati kom, e sa një që më përkroma shumë të flitë ashtë. Shumë mirë, shumë mirë. Gazetarja me rejnë, minë mëngjesi, e kemi qitë këtu, e kemi një aplauz për ty në, dhe me thonë, në mesajët që pojmonim, në komentët që pojmonim live, po ta